Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Je ne suis qu'un être sans importance, sans lui je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro, une dernière danse pour oublier ma peine immense. Shumë që pranon ftesën time për të qenë pjesë e Adam dhe që na pritet në shtëpinë tënde. Faleminderit edhe për ju. Në fakt, unë dua që ta nisim intervistën bashkë me impenjimin tënd të momentit. Ti je duke përgatitur për kampionatin botëror të peshkritjes që do të zhvillohet në Amerikë, në Texas, apo jo? Përgatitjet çdo ditë dillojmë për këtë kampionat botëror që është shumë i rëndësishëm. Është kualifikues për lojrat olimpike Brazil 2016. Dhe gjitha energjitë mia dhe familjes time po janë fokusuar për këtë gol. Shpresoj që çdo gjatë të shkoj nëse më. Do më thonë të gjithë syt janë ke ty, vjen në shtëpi pas servitjes nuk bën asë lojë gjëje, të që mund të bësh? Gjithë syt dhe normalisht është edhe nima familje, sepse një sportist mas lojës të rvijes, normalisht do t'i gjesh gjanat gadi dhe të fokusuar vetëm të stërvitja, sepse ashtu do hapësh maksimumin. Se po të mërësh përse në gjera tjera nuk arrinë pashko e stërvitin. Mirë, që ku ke qeni vogur le ke pasur në kokën tënde atë idenë që të të bëjshë një peshë ngritës? Apo si ka qënë? Jo, faktikisht nuk e kam pas idenë që të të bëjmë një peshë ngritës. Gjithë shka ka njës, kam kënë shumë i levizë shumë dhe normalisht baba, këse qef që mu marrë me sportet, jam marrë me 2-3 loje sportet, për para se me ka lute peshë ngritja me futbol, me karate, dhe pastaj me peshkrinjtje, edhe kam eksploruar domethënë sportet. Sepse ti pas parasysh se isha shumë i lëvizshëm dhe normalisht dikon doja të fokusohesha. E nisa në moshën 9 vjeçare me një shok të babit që është edhe trajner Muhamet Tuzi që është në Shkodër. Dhe pastaj vjoj gradualisht. Nuk e kam menduar se do bëhem sportist kaq i madh që kam arritur kampion në Europë dhe këto titull, por gjithmonë që në momentin e parë që kam filluar ditët e para të vjen, kisha ambicie që të arrije më tepër se ato të tjerë që ishin palestrë, sepse mund të ishin më të mëson mosh. Në kjo ku vetëri dhe nga trajnera që kisha ambicie për të arritur. Kështu vetëri nga serioziteti i stërvitjes, sepse mosha 10 në 10 çare kanë mendën me lujt, me qiesh dhe nuk e kanë mendën që të fokusohen te stërvitja. Një peshngritës, çfarë duhet t'i lër mangut vetes vet për të qenë gjithmonë në formë optimale dhe për të arritur rezultate? Ne them që janë shumë gjana, jo vetëm një peshkrinjtës, po një sportist elitar që dojnë të arri rezultate të larta në arenë nërkomtare, po flasim, sepse është tjetër gjana të bashkë sport për qef, mund të bashkë sportin për qef dhe s'ke asi ojtë për njësët, është nërështë të pretendosh për rezultate nërkomtare. Si një peshkrinjtës, si një atletikë, si një gjitha sportet, që ose ti pretendon për rezultate nërkomtare, që në moshë dhe vogël normalisht do
privosh nga gjona që bëjnë fëmijët e tjerë, sepse do fokusohesh te shërbimi dhe do impenjohesh 100% aty. Pastaj vjen adoleshenca, normalisht prap do je i privuar sepse shërbimi para ditë mas ditë dhe edhe mosha arritur, pastaj që unë jam tash moshë arritur dhe normalisht shërbimi është çdo ditë 2 herë në ditë dhe na kisha shumë më mall, sakrificat janë shumë të mëdha sepse siç e thamë për të arritur rezultate ndërkombëtare, kampion në Europë, në kampion Europë, kampion botë për të rritur këto, duhet sakrifikosh shumë dhe duhet të bësh shërbime, regjim dhe duhet të jesh shumë i fokusuar në atë që do. Për shembull, ja më trego ta bëjmë pak ta bëjmë pak situatë më të prekshme. Më trego diçka për cilën ose në të cilën ti duhet të hiqësh dorë për të ruajtur deri në detaje të gjitha ato këshillat që një peshngjitës duhet të ketë parasysh. Ti mund të hash çfarë të duash? Jo, mos e mendoj se mund të shfarë dy. Mund të pish alkol sa herë që të tekët? Jo, as alkol. Mund të dalësh sa herë të duash, sa herë ti do? Biles mram, që u mlave me shoqërinë e universitetit që kam marrë. Isha mas tre vitet, isha shumë i lodhur, në fakt sepse më dhinte trupi për pesha, sepse njerëz ka 200 kg më ndje. Edhe normalisht po rrisha si siklet, sepse dosha me ikë, por normalisht edhe kisha qejf më natë, sepse ka nevojë një dalje me shoqërinë me këto dhe normalisht nuk mund të bësh, sepse vën shërbime para ditë mas ditë, nuk mund të realizosh gjitha ato që thamë, sepse duhet të sakrifikosh normalisht. Kush është ushqimi jot i preferuar që ti në PH dot kur je përpara një kampionati për shumë? Po picat janë ushqimi i preferuar, makaron, ato nuk mund t'i ha. Për shkak ku jam duke rënë nga pesha, sepse di 5-6 kg dhe është shumë sakrificë dhe përpara gorave kur hin sauna, sepse hin sauna për të rënë peshë dhe profesori më thotë që tash i moj mend gjithë ato picat e akullore që ke hëngur aty. Që të kanë dëmtuar, e kuptoj. Tash, sepse është shumë vujtje me rënë nga pesha, faktikisht sepse është edhe stërvitja shumë e fortë. Edhe unë në fakt që mendova të çoja në një vend që bëheshin pica ose akullore për të provokuar sado haje. Do të rezistoja apo nuk do të rezistoja? Tash jemi një muaj e gjys përpara gora dhe ka ditë që janë të lejuame, por ditët e fundit për shkakun të gorës normalisht sepse do të bish 5-6 kg nga pesha, atëherë nuk mundesh. Biles një gorë që kemi qenë në Itali që fitova medalje ori, isha shumë mirë në peshë, 1 kg, 2 kg dhe një ditë profesori nuk kishte pa, kisha hangur pica faktikisht, pica e akulluar dhe kisha kaluar 1 kg gjys. Edhe kur shkojmë peshore aty thotë, bo, që ki ban vetë mua, edhin, ki hyp shumë, kujtoj vetë mua ato. Kërë duhet kesh kujdes sepse pastaj vunë. Po, a është e pesdisshme kjo gjë, se ne që i shikojmë nga jashtë, themi sa formë fizike të mirë, paraqitje të mirë, rezultate të mira, po në fakt ne nuk e dim se çfarë hiqni ju. A është e pesdisshme të shkosh në një eveniment dhe ti të mos bësh çfarë do? Dhe është shumë ngarkesë e madhe, faktikisht është ngarkesë psikologjike dhe fizike. Sepse çdo orë dhe normalisht ne marrim peshën, që duhet të peshohesh me orar, duhet të hash me orar, duhet të hash me gramaturë dhe përveç kësaj jeni një ngarkesë të jashtëzakonshme të shërbimit. Se nuk është vetëm problemi peshë, bëjmë mund shkoj 20 ton ngarkesa në ditë dhe me të lartë shumë të mëdha dhe është kjo. Por normalisht ka edhe kënaqësitë e veta sepse të arrish rezultate dhe kjo është pjesë e punës, kur thyen ato rekordet është pjesë e kënaqësisë sepse motivohesh ke që ato dëshirat për arritje dhe kollë knasinë vet. Edhe ja ku jemi pastaj, kampion Europë në vitin 2012, i shpallur nga presidenti atëherëshëm zoti Bamir Topi si mjeshtër i madh, kampion Europë përsëri në vitin 2014 dhe kemi përpara një kampionat i cilin e tham. Kur shikon kaq shumë medalje që unë në fakt kam përballë dhe kur futa këtu, unë nuk e dija që kishe vlerësuar me kaq shumë medalje dhe kishe marrë kaq shumë trofe. Si të bën të ndihesh? A ndihesh me fat? Po, faktikisht që në vitin... Apo nuk është qështje fati, është qështje pune? Që në vitin 2002, unë kam dalë kampion Europë për moshat, 14 vjeçare, dhe pasaj për çdo vit unë kam marrë medalje ndërkombëtare dhe kam 1020 medalje ndërkombëtare. Titull nga Presidenti i Republikës, nga Akademia Shkencave, në Akademi Shkencave, nderi i qytetit, dhe shumë e shumë titull, rekorde botërore për moshat, dhe normalisht është nuk mund ta konsideroj fat, mund ta konsideroj që Zoti më dha talentin, familja më mbështeti dhe është një punë jashtëzakonshme për të arritur këtu. Janë shumë komponenta që janë bashkuar, nuk është vetëm një komponent që janë bashkuar që për të arritur këto rezultate dhe natyrisht dhe ambicia që çdo ditë
mos të kaloj ajo ditë pa arritur objektivin e ditës që të jetë i plotësuar. E kuptoj. Erkan, mirë, ti ke pasur edhe një mini incident, le ta themi, në karrierën tënde. Nuk po themi për dëmtimet, po themi për atë testin e famshëm të dopingut ku në 2012 kur ti ke rezultuar pozitiv. Si e prite ti? Faktikisht ky ka qenë momenti më i vështirë i jetës time. Pse mund të thuash ti momenti më i vështirë i jetës? Unë dola kampion Europet dhe kisha shumë medalje ndërkombëtare. Dhe normalisht ajo vitamin që unë kisha marr, unë kisha deklaru aty në proces verbal. Çdo herë. Ai ke thënë që e ke pirë në supermarket? Po, çdo herë që ne bajmë një kontroll dopingut, çdo herë ne deklarojmë çfarë kemi marr. Mund të kesh pirë një paracetamol, një aspirin, mund të kesh pirë kafe, sepse edhe kafe nuk lejohet, mund të kesh pirë Red Bull diçka, duhet të deklarosh gjithë. Dhe unë kisha deklaru. Dhe normalisht çdo kush këtë kupton se ti nuk shkon me vetë dietë të deklarosh diçka që është e ndaluar. Apo jo, një sportist me kaq medalje nuk mund ta deklarosh. Unë nuk thosha për masi ndodhi kjo, nuk e di se nga merdhi ose nuk e di se nga ma futen. Unë thosha se e kam deklaruar, nuk mbaj lajmën kush që ka gjashtë në lume. Man, unë isha i sinqert me publikun dhe me gjithë. Ishte një kol po shumë e madh sepse unë nuk e pritesha dhe jam rritur gjithmonë shumë. Donë që mos ndonte kjo gjallë, e kam pas pak si fiksim kët. Që është domethënë që të rusha kaq shumë dhe normalisht ishte domethënë a ditë që morëm lajmin. Van ka kanë shumë jashtëzakonisht e vështirë dhe nuk e dishin domethënë edhe familja përjetoi shumë dhe unë dhe por sfidat për njerëzit janë dhe unë atë gjithat që kalova ktheva në fort dhe normalisht çdo ditë që vazhdonte sepse ishte një person shumë i madh psikologjik nuk kishte probleme se çfarë ndodhi sepse media njëherë mund nxjerrë si kampion, njëherë mund nxjerrë një problem, nuk ka probleme, atë problemi është sepse çdo ditë me njerëzit që ballafaqohesh pyesin, momentin që je kampion dhe merr medalje, progzojnë, momentin që ndodh diçka e vështirë pyesin pastaj. Dhe kjo ishte problemi që është më e vështirë në përballje me njerëzit dhe normalisht një ngarkesë shumë e madhe psikologjike, por që unë çdo ditë kam bërë stërvitje, nuk e kam lënë, nuk kam ra në atë depresion që mund të thuash o bo ti le gjithë atë sepse u mërzita dhe por e vetme dëshira jeme që ishte çdo moment që më ka një që të rikthehem edhe rikthehem më fort. Dhe unë arritja që vëllim dole dhe herë kampion e Europë, shumë i pastër, gjithë që janë regull dhe në priti kërë ministri, kërëtari i parlamenti, ministria, gjithë dhe pëse edhe njështë dhe kuptunën atyra. Ban edhe një gjyqë që shkova në Zvicër, që nuk e përmendat që ishte më kryesore, që jam i vetmi sportist që kam fitu një gjyqë në Lozanë. Se si qove që është në ti? Pa, si që fitoj komtarja gjyqë në Lozanë, ashtu dhe fitova unë, sepse unë e kështë deklaru. Por normalisht, shteti vogël Shqipëria dhe normalisht se më që dolëm ke shteti, si sportist, a ndjehesh ti mbështetur fuqishëm nga strukturat përkatëse, shteti shqiptar dhe i vlerësuar, qoftë edhe financiarisht aq sa duhet? Faktikisht, të drejtën, nuk ndjehemi mbështetur dhe nga strukturat përkatëse, sepse duhet të ketë më shumë vëmendje dhe duhet të ketë më shumë punë, sepse ashtu siç punojmë ne çdo ditë për të arritur për të mbetur flamurin shqiptar, normalisht ata njerëz që marrin rrogën për atë punë, mos rrin kot në përzyra për të bënë punën e vet. Kjo është ajo puna, sepse sporti çdo ditë shohim që sporti shkon në një drejtimi që shumë të rinj nuk kanë qejf më marrë me sport. Pse mund të thuhet nuk kanë qejf më marrë me sport? Sepse nuk e shohin të ardhmën e tyre të sporti. Mund të kesh ti dakord jam për kombëtarën e futbollit, po gjithë ato lozin jashtë. Nuk bëjnë sport shqiptar, po flasin për sport individual në Shqipëri, si është peshkëngjitja, atletika, boksi, ato çdo ditë po hupin. Pse po hupin? Sepse nuk ka mbështetje dhe nuk ka do të ketë më tepër mbështetje. Ne në sportet individuale kemi arritur gjithmonë rezultate dhe është gjynaf që gjitho talentat që mund të ketë, mund t'i prodhojnë Shqipëria, është gjynaf që mos ndjeken sepse nuk ka dhe shpenzime të mëlaja, është nështë bashkë një stadium për mëlaja, është nështë kesh. Kand, unë dua në fakt të pyes diçka tjetër, më qënë se kemi qënë dhe jemi ende në ditët e euforisë, ndeshje së shumë për folur Shqipëri-Serbi. Në fakt, në përditshmërinë tonë, ne dëgjojmë njerëz që ankohen vazhdimisht për të jetuarit në Shqipëri, njerëz që ikin çdo ditë më shumë nga Shqipëria, dhe vjen një pikë që ne shqiptarët bëhemi me një sens të madh patriotik vetëm në kohën ku ka ndeshje ose ku ka olimpiada, kur ju shkoni dhe përfaqësoni Shqipërinë. Të duket edhe ty që sensi patriotizmi ton më tepër se reflektohet për atë dashurinë e madhe që ne duam të jetojmë, punojmë, të luftojmë në këtë vend, e shfaqim më tepër kur ka futboll ose kur ka sporte të tjera që përfaqësohen. Është e vërtetë që kjo që the, por unë do ta kapi nga një aspekt tjetër. Njerëzit në përgjithësi në Shqipëri populli e ka shumë të nevojshme këtë shkarkesë psikologjike. Sepse po të kesh një nesh si kombëtare, ti harron gjitha problemet që ke, gjitha hallet që ke, dhe fokusohesh aty 100%.
Edhe po të kesh një titull si fitova un kampion Europës, gjitha mediat vllanin vetëm për titullin. Dhe harrojnë gjitha problemet e përditshme të njerëzve, taksat, problemet, se gjithë njerëz kanë probleme, domethënë gjithë njerëz kanë streset dhe hallat e zakonshme që i mjekin çdo ditë. Dhe kjo gjë politika nuk e kupton. Që në momentin që sporti i jep kaq kënaqësi njerëzve dhe kaq shumë, duhet të jepet më tepër për sportin. Patriotizmi normalisht është sepse njerëzit e duajnë, jemi realist, e duajnë sportin, futbollin, peshkinjen, gjithmonë ku arrihet një rezultat sportiv ato kënaqen edhe pse përveç saj që harrojnë gjitha hallat e problemet e tyre. Sepse bota domethënë nuk është ato e din pse japin prioritet, sepse më shumë njerëz që merren me sport, më pak probleme. Më shumë të rinj që merren me sport janë më larg lokaleve, drogës, alkoolit dhe gjitha problemeve të tjera. Por janë, unë tham që duhet të jetë më fokusuar me kjo çështje e patriotizmit, mos jetë vetëm patriot, shkon kryetar të shtetit, takojnë futbolistë, okay, të shkon në takon, rregull, por ti futbollin në Shqipëri e ke cop-cop. Kemi të realistë, janë ato futbolistë që vinë nga jashtë dhe shoqërit që i kemi falënderit për tyre që na përfaqësojnë. Po këto duhet të ketë një investim që të prollojmë të tjerë, dhe në sportet e tjera, në të jetë më ket më tepër ligji për sportin, u premtu më shumë të madh, do bëjmë ligjin për sportin, do bëjmë ku është. Pa kalu shumë kohë dhe ligji për sportin nuk pa bëjtë si gjë. Më thënë, mos tjetë vetëm momentin që ka një vëmanet medias për sportin dhe ashtë, dash në fotografi dhe të mërsh profitimet nga ana mediatike, sportistave dhe po të ketë ma shumë, ma te për pun të fokusume. Kjo është, më thënë, ajo ideja që unë, se njërësit kanë nevoj. Unë do të bëjnë një pyetje tani, po jam shumë kurioze për përgjigjen. Për një jetë më të mirë, për më shumë para, për më shumë lehtësira, për më shumë mbështetje, për financa më të mira, do të më kishe ngritur peshat më klamurin e një shteti tjetër? Po, me kanë ofru faktikisht dhe Grek dhe shumë shtetet e tjera dhe deri tani kjo, unë gjithmonë kam pas qejf që të ndjej flamurin shqiptar dhe sepse është ndrysh pak peshkënitja dhe sportin individual janë ndrysh nga futbolli sepse nuk kanë shumë liga si ka futbolli që pavarësisht shkon me një ekip të huaj ti nuk ngre flamurin aty vend. Gjithë sportistët që i kemi të kombëtarës, ne janë me ekipe të huaja por nuk ngrejnë flamurin, ngrejnë flamurin shqiptar dhe kjo nuk funksionon te sportet e tjera, por normalisht gjithmonë kam kanë dilemë për këtë çështje sepse dilema të pasin shoqëruar në fakt. Po, dhe të shoqërojnë sepse normalisht kur premtojnë edhe nuk bëjnë gjë. Kur premtojnë domethënë drejtuesit më të lartë shtetit që edhe ti përmirësojmë, thotë normalisht ti një fakt nësije që okay, kam çu flamurin, po do marr edhe vlerësimin, ndihmë mallon në rregull, vazhdon lufton, domethënë. Po në momentin që thotë që shef që shumë gjëra nuk funksionojnë. E kuptoj, mirë. Të shoqërojnë ato dilemat. Shumë bukur, Tedi gjartë, Tedi shkurtë, zerojmë dhe për të lishikullësit, mirë. Për sa vitesh ju jeni të fejuar bashkë? Ne jemi 2 vjetë fejumë, por jemi 5 vjetë dashurumë. 5 vjetë, edhe ti nga Shkodra? Po. Mirë, unë zakonisht, ne kam thënë edhe në emisionet për para, që të gjitha ato sekretet e voçkla që i nxjerr personazheve i marrë nga bashkëshorët të tyre. Dhe prandaj preferova që dhe këtë mini fiesta Adam të abonim bashkë. Në rafesht tani në një vest të Erkandit në shtëpi, ndonjë vesë që nuk e di njeri. Erkandi normalisht ka është i plotësuar në të tana aspekte. Shiko, këto i dim. Po, fillova me këtë. Do të më thuash gjëra që brenda shtëpisë, të mbyllë dera. Por kur nifesh normalisht janë ato gërcitë të vogla sepse do ta arrish me kuptuar, me të kuptuar, do t'i gjesh sekret, domethënë. Por më sa noi vazhdon dhe ambientohesh. Normalisht kur vjen për stërvitjes, mundohem një najtë gati, mundohem mos mu gëjtë, me thënë, sepse e di që lollet shumë, e di që ka një lollje shumë të madhe, edhe këmë gjithë se ka në i moment që bëhet me nirva, unë mundohem me elan që të si ti, me thënë. Po jo se ka ndo një ves nuk ka, sepse të umarë me sport, të umarë me shkollë, me aktivitete, normalisht nuk i ka pëlqy ajo rruga veceve, si ti temë. Sepse alkohol nuk pi, ja, si lejohet, ja, më cigare jo, jo. Absolutisht. Dhe kjo e li më banë lark veseve. E banë lark veseve, mirë. Kush është më tepër xhelos për njëri tjetrin nga ju të dy, ti për ato apo ai për ty?
Gjelozia është normale në këtë raste, por mundona mu në mirë kuptu, mundona mu marrë veshtë dhe mendoj që gjelozia është e bukur kur ka një limit, masë ndaj kalon në ignorancë. Shkon ti kur ai ka, ose kur janë këto garat e rëndësishme, e shoqëro? Realisht e kam shoqëruar vetëm disa gara që unë kam pas mundësi me shku, sepse normalisht kur shkon një staf, përbahet prej personave që normalisht e mendojnë ato që duhet me shku dhe unë ma shumë jam marrë me shkollën sepse më duhet edhe me studiua dhe kështu që kam shku vetëm aty ku e kam pa të arsyshme që edhe Erkandin me elan në atë prizmin e sportit që të mos ketë asnjë mendim tjetër sepse normalisht unë Shka, lodhesh në njerë për t'u përshtatur Erkandit, të regjim ushqimor, regjim të dalurash, sepse një peshkritës kam përshtypjen nuk mund të dalë një të shtun kur t'i teket ati, të thoi përshumë që do dalim sot për rjetë nate ose ku t'i gjumë për t'pyrë një gotë, nuk e ka këtë lishmërin për dalë si që të tjerët, të pengon ty kjo gjë? Kur i na njoftë me Erkandit normalisht i kam mënu të tani gjanat, i kam mënu edhe këtë pjesë, kjo ka kanë në pjesë të para që unë kam mënu, sepse normalisht kur merresh me sport, dhe gjithashtu me shkollë, se Erkandi ka pas ditën e dhanën, do më thanë, e kam mënu edhe në një anë ka pëlqy, më ka pëlqy shumë, sepse Erkandi përkushtohet shumë jetës ti, do më thanë, të në aspektet edhe nuk kam pas qef me e pengu. Edhe në qovë se nuk kina dalë me pi një gotë jashtë, ka arë një di që ka pas pushim edhe i në knaq ma shumë. I në knaq ma shumë dhe me thamë, kur ka pas të rritje, nuk jam mërzdi, sepse e kam di që kur t'ket pushim, nuk kanë me na mungu qefe dhe me thamë. Edhe këshu i kena reduktu. Edhe kjo është më e burë. Për në majhë. Shko, durata bënë Erkandi, është ti një durata? Pa, bënë durata dhe i bënë shumë bukë. Do në trekur shta durata? Dhuratat normalisht janë me vlerën simbolike që i ka, një me vlerën material, më thënë me vlerën ekonomike. Mun ka përqy shumë ku ishim të vilën, unë kisha, ishim dhe me thënë pak ko bashk, ishte në Paris. Edhe e vëken një ndër dhuratat ma bukër që nuk e pricham, kishte marrë një, dhe me thënë në Disneyland, kishte marrë një si pun topit që kishte borë edhe ishin dito polino aty, po ajo ishte një dhurat simbolike, po që mu më përqe jashtë zakone shumë. Edhe unë i va shumë njerë. Pa mërështisht se dhuratat më së nevë vinë edhe normalisht që sa më shumë kohë që të rrish me një i tjetër, një bank dhurata një i tjetër. Por, këto dhuratat simbolike më përqejnë më shumë. Dhe më thamë të që më bajnë... Ja, vinë të vërë të nëjësi. Po dasë më kur e kemi Për darësën normalisht nuk kemi menduar, nuk kemi menduar në prizmen që t'jemi mirë bashkë. Pastaj darësma normalisht vjen edhe si si t'vinë gjëra. Po njëherë nuk kemi bërë plan për darësën, se kemi 2 vjetë fejuar edhe si. Unë studiojër ka ndi ka së rritën. Ka impenjime të veta. Edhe unë shikoj se si të qeshën sytë kur fletë për të dashurin dhe nuk ka se si të mos shkojnë mirë. Dy shkodrani, një shkodrani e mirë dhe kështë për dëran tjetër të mos shkojnë mirë bashkë. Faleminderit. Unë gjithmonë kam besuar se shkodranët janë shumë të dashur, shumë të këndshëm në mua betë dhe kështu dua që ta bëjmë edhe këtë intervist me ju, me zonjën Bardha dhe me sotin Metik, me prindrit e Erkanit. Cilat kanë qenë ato vështirësitë tuaja më të mëdhaja gjatë sfidës së tij si peshqitës, gjatë karrierës së tij si peshqitës? Dua të drejtohem juve. Po, dhe që sfidat kanë qenë brenda se ka fillu herët. Edhe kur ka dalë kam të nërru, për për herët parë a ishë të më thonë edhe qka e rrallë. Pa ka shumë në e pritëshim një rezultat mirë, pa jo kam të nërru. Mana i sa herë që ditë e kam të nërru në shishe me shumë bishtesi. U bashkoshim gjithë në klub aty dhe... Aty dhe klubi duha të dalim pak, ata mishte tu, shokët tu, të thonin ty, a pa pa qartë djali ke, Po normal, normal, po aty ishte rrezik me trajin frakët me fjallë se ne e një që... Po aty u fle mujnë e dishim. E dishim që e morja, a kumë dhe ishte shumë e qëtja. Edhe si ndihet ajo zemra jote kur gjithë ata miqtë tu, aty të klubi, lagjës që shikonin dera, që shikonin garën, kur të gjithë lavdurojnë djalin të dhe bro rasin e mërën e ti. Ishte diska e zakusme se le s'pushojt e telefoni. Shok këtu më vetë shumë e shku shkje po agrur, mëse gjithi gjo. Atë nga nej, nga kënej, ishte, se jo i herë, po, sa herë, më hanë, po, ja pështirë shumë, ja dhe këzirë, se pati, ja dhe
Ekzuzhme. Sa bën kështu dreka derka në shtëpi për sfitoreve? Patjetër, patjetër. Vajme dalim në hina se e presim ne i bëjmë atë ne. E kemi bë. Ai, sa problem do ka dega je impunum. Erë do të pagu shtan lokalin që jashtë aty. Se pas sa e kuptoj. Zonja Barda, si është të jesh mamaja e një kampioni Europë? Jesh nana, se më pa fam nana, se të rëmë shkodranë që e një kampioni, është një të majhësi shumë në ola. Të rritë ishë një djallë si Erkandi. Këte mund të kishtë e dishiru gjithë nanë. Se Erkandi është një djallë me gjitha vejset e mija, edhe është një djallë i është zakonëshëm, edhe për sportin, edhe për shoqënin, edhe për gjitha vejset që. Jëse është fëmija jonë, ju keni edhe një djalë tjetër, apo jo? Ne kena edhe dy tjerë. Edhe dy djemë të tjerë, po? Dy të martinë. I malli është në tajdi një dëfni, kurse i dyti e ka një vajzë dhe jetë në shkollë. Duhat më të regoni pak kush ka qënë mosër dhe dhe cilë ka qënë momenti më i vështirë që ju qitë e keni përjetuar si familje në karierën e Erkandit. E përmonë pak më parë, ka qënë ajo në situata kur Erkandit ofisuat për ato substancat e palijuara, po si e keni përjetuar ju? Si e ke marrë vesh lajmin ti? Mune e ka marrë i pari lajmë. Në lajmë marrë i trenjeri, kështu si një tonë. Ky ishte tjetë, se mune di se qa... Se mune kam qenëru qithmonë afer. Në kuptan edhe ujin nuk e ka pi dy heri shishe. Kam shku e kam ble, ka pi aty e kam... A kuptan nga se ishte shumë i kujdeshëm për këta punë. Si bombë mos. Pa di gjanë, hëtë atëherë me një ashtu lejnë më vadjarin tjera e thirve, e që me pejgjumit. Unë isëm për tjera në thirë, me di qanësha, ja, si. Kanë bëha 4 orë për me zbulu ku se... Ku është kja, nuk u gjinda asë nëtë vitaminën që u gjindi nuk ishte e shkrume. A kuptën? Edhe se zakonisht, kur është e ndalume, i veni kështë kuqë. Edhe mirë bëja kishte paska pas një sekret që u lejo ka gjatë gaz, ditën e gaz nuk u lejo ka. Ditë që ka shumë e qërdiqme, dikush ato ja kanë argumentu se dhe kanë vizje për marrin ma fort, po t'i e lejo në gjatë përgatitjeve. A kuptën, gjatë përgatitjeve servitore, ajo u lejote. Ditën e gaz nuk u lejote. A dhe kjo me një intuitin e ti, a i hezë desha me pihës. Po pa hinë gaz, që pa mba një unë, mirë po tha, A dhe, jashtë zakonisht e rëndë, jashtë zakonisht, kur nuk është, kur nuk është i diçka, që e ke bo, a shumë e rëndë, a po nëse, e bani diçka, e kam bo, të shi edhe, po kur nuk e bani, po se se bani koshinës, që për i këtë efekt, a e ka kanë dhe ma e rëndë, hajde mushimane miletit të shi, ose në të shpjegoja, si më t'ja shpjegua, si e pa... Ne e t'aj, po unë e shkume. Mirë, e mjëllë më falë, e mjëllë më në fjellë vitin tjetër, dhulli përse i kam dhe në Europët. Që që vërtëtua e... Ja, kjo është më rëndësishme, ja, kjo është më rëndësishme. Mirë, ti e ndjek, Erkandin edhe në sërvitje, shkojnë gjithmonë. Pa tjetër. O, do më thonë përveç Zef Kovaci, trenirit famshëm, edhe ti e nga mbrapa, shkojnë gjithmonë. Pa, kam shku dhe më hanë gjatë qysh se ka përru së të vitë në 2007, në 97, edhe deri sëtë, më hanë, nuk kam shmonë, asë që disë të vitë, absolutisht asë të vitë. Mund të kejnë pas më nëjë sa trenjerin Shkodër, mund të kejnë pas trenjerin Diran, në tonë s'kam pa të tjerë më. Të shka përru i fjetë të se ja kishim punë i ka verë, i fjetë dhe këj nuk bani në së të vitë të tanë kështë, po, nuk jam kërëm në shmonë, asë i mëna. A dhe ta imponon, së i tipi ta imponon një shku marë. Erkand, me një diplomë të Universitetit të Sporteve dhe së fundmi me një licencë avokatie. Që dhe ka sporti me avokati njërë së pari? Faktikisht, për para kam marru për jurisprudencë, që të moment që marrua shkullën e mesme dhe ishte e dëshira nga qëllë halën e kam avokate të një kësha rrugën e halës dhe normalisht vërdova studimet, marrova lashtë dhe provimin e licencë avokatis në shtetë dhe gjithë shka u marru me sukses. Po ti, me ndonë për të ushtruar në njerë profesionin avokatit të mbrosh njerës? Po, gjesa kam së dru, me në qënë të armen, por
momentalisht jemi fokusum shumë të sportit dhe në mërë du të le sportit në armë të fokusum 100% aja, sepse du të bësh një gjështë dhe të bësh mija. Cila të qështë e ke momente për qef për të ndjekur penalet, civilet? Po, qështë civile i ka mame qef, po mbara që shfa rrugët mund të marë, sepse dhjet se ka shumë hapsina ku mund të... Po mund t'jesh pjesë, në nuk është vetëm mërojtja qështjeve, po mund t'jesh pjesë edhe në institucionet tjera, ose mërojtja në qështjeve, mm-hmm. Po qështje civile i ka më me qështjeve. Mm-hmm. Do më thonë, ti fakultetin e juridikut dhe licencën avokatis e ke marrë do më thonë, me atë perspektivën për ta ushtruar në të ardhmen? Po, për ta ushtruar në të ardhmen. Do më thonë, ti nuk e shikon vetën si një trajnerë, për shumë më vonë, ose... Po kjo është pjesë, mund tjetë dhe kjo, po më varë të shkisitë, ku të një ma, në një ma mjë, që të ke ma qefë, që të vazhdoj. Janë mund tjetë e hapëra, kur i ke mund tjetë e hapëra, mund tjetë. Ose mund të bështë dyja. Po, mund të bështë dyja, nuk... Ajo, në momentin që jetë njërë ke ma pak orë, se sa kur je sportit duhet të fokusuash 100%. Mm-hmm. Tani më trego pak, nga të gjitha medalje që ne kemi këtu, për të cilat ti më the që nuk janë të gjitha, si se disa të tjera janë dhe në shpinë tuaj në Shkodër. Cila është me ty, cila është për ty ajo që është më rëndësishmja? A ke ndonjë medalje më të rëndësishme ose ndonjë dedikim më të rëndësishëm? Medalja që jam shpallë kampion Evropë ndodhet në Shkodër faktikisht. Uh-huh. Është një sport më e madh. Mm-hmm. Të janë gjitha të sportit. Mm-hmm. Këtu është medalja e presidentit të Republikës. Bamir Topi, që është falu mjeshtëri malë. Mjeshtëri malë. Kjo është nga Akademia Shkencave, ndërja Akademia Shkencave. Uh-huh. Dhe kjo është si sportisti shekullit nga... Ja, të shikojmë pak të? Po? Si sportisti shekullit. Uh-huh. Dhe gjitha kanë vlerën e vetë, sepse janë nga institucionet nëshme. Përveç uh-huh. medaljeve sportit, që djeshat, ato janë që i kanë prupta tjerat. E, kuptaj. Duhet ndihesh vërtet vërtet euforik për gjithë këto medalje, për gjithë vlerësime që të kam bërë. Euforik dhe ndjek që kam prapë për të lënë dhe për të marrë. E kuptoj, Erkand, po gjithë këto medalje, gjithë këto vlerësime të bëra, si përkthehen në vlerësime monetare në fakt? A është po kaq i madh vlerësimi monetar sa kaq shumë medalje? Vlerësimi nuk është kaq i madh sa janë medalje dhe këto arritje. Nuk është në të njëjtin nivel. Është më poshtë, dieta jo. Ama si se i kemi marrë vlerësimet, po jo si ishtë pretendohet dhe si ishtë mund t'i marrë një sportist me të njëjtë tituj në një shtet Itali, Francë, Gjermani, ose Greqi, mos shkojmë shumë lërkë, që janë sportista tanë që kanë qu flamurin. Je edhe profesor në një shkollë? Po. Vazhdoj profesor në një shkollë. Në një shkollë më kamës? Po. Në një gjimnaz, kam qenë, tash mund t'kaloj një shkollë tjetër, sepse për efekte stërvitje dhe për efekte përgatitjesh, mund shkoj në një shkollë tjetër. E kuptoj. Okej, tani, të pam në shtëpi, pam prindrit, njohëm të fejuarën tënde, do shkojmë tani atje ku ti identifikohesh, atje ku ti stërvitesh dhe atje ku puna pretet e trajneri yt, zoti i nderuar Josef Kovaçi, për të parë në stërvitje, për të parë në momentet e fundit, sepse edhe pak ditë në fakt të ndajnë nga botrori i peshngritjes, kështu që do ikim atje të shikojmë edhe disa momente që kanë përshtypur ndjenjat shumë emocionuese. Sot nuk do bëjmë shumë stërvitje se jemi lodh këtu. Jo pak. Okej, mirë. Ikim atëra. Okej. Kovaçi, më në fund, sa vite ka mund që të lutem për një intervistë? Janë disa vjetë. Janë disa vjetë, më në fund. Ju falenderoj. Mirë, ju falenderoj edhe unë juve se ishte në shaka, ishte vërtet shakas. Sa vite u bën tashmë që ju stërvitni Erkandin? Është vërtet, ka fillu viti 9. Mhm.
E kam dhe që ima e kam përnderë, që kam servitu, kam një vitë. Jam pra njerë maj vjetër në Shqipëri, më përëm 33 vjetë. Pra njerë nga të 29 të kompare. Që kënë zjerë sa brezna, pyrëllima e personajës të tjera që kanë kaluar në mjeshtrim tuaj, po. Po unë kënohem që po e mëllë karierë në e kam të ime. Në kuptime po e mëllë unë, saj ka kodë për të rrisë, 27 vjetës. E kam të ishti profesionistë. Ku them profesionist i mirë fillë në sjedhje sportive, në regjim, stërvitje, e kanë di thu bot 2, bot 3, i thu nëra 5, vjen 4 i gjysë, dhe do regullat që ka, nuk pin cigare, pje, dhe në shqit gjallë, me që bëm model për sportive, për është talentit që ta jepë dhe për e nija, është nëna, baba, gjyshi, etj. Edhe si kemi për diçmërit nga to që ju shikoni në të për diçmërin tuaj këtu për kampionatin botëror të Texasit, të nëntorit? Ta shi me qenë realistë, si, e kanë që imaj është gjithmonë me rezultatet e tia, fajnë nga i të batevër, e gjithmonë me nga 6-ës botës edhe me nga 3-ës Europës. Ne përdojnë mjashtu në objektiveve, gjithmonë nga duket një disfatë. Gara varëtës, shkom pasaj gara, ne në përgjithsi nuk deklarëm vend 5, vend 2, vend kampionë e këtu, vëtë ku dalim pasaj të themi, a i përse vitet mjaftë mirë, vjen mas një dëmtimi, bogut, edhe menojmë që të dali sa ma mirë, që edhe nga i vele qikë edhe imazhi në peshgritje, se nga kara pak poshtë një imazhi, ato që ndodhën. Pa, në fakt, profesor, kur fudesh këtu brënda, lë shumë për të dëshiruar ambientin, kushtet se si punon një kampion? Nuk është vetëm ambientin që mundon, në programet tuja televizive, dhe që gjithë televizorë, në flasë për ju, ku dalin profesor doktorat, shokët e mi, njështë e mi, edhe përmenim sa duhet kjetë e kanë që ime, këto kampione, përmenet mjeku, fizioterapisti, guzhinjeri, a i s'ka s'ki, a i edhe mu që më kam, ka vetë mazitës, unë jam shkollë për adito. Tënë që ka, a i më falë pasionit, vullnetit, edhe këto që ka rritë, këto pika dhe që majtë. Mosërën që pëshgrita jonë, jemi 30. Kinesë janë 6 milion pëshgritëse. Rusë janë 700.000, Polakët janë 300.000, Turqit janë 1 milion. Pëshgritësa që se vitën për pëshgritëse. Ne jemi 30, dhe kemi njerë kanë që imën, që edhe atë me thonë të edhe dhime majtë, ose pa lesë. Ne dhe s'na vonë shumë pështyve se jemi mësu me këto. Se kam pështyve në është një emergjensë rekonstruktimi i kësaj palestre dhe të paktën që një sportist si Erkandit këtë paktën kushtet maksimale për të bërë një stërvitje ashtu si që takon ose si që duhet në fakt, nuk mund të temi si që kanë përshkëritit ose sportistët në gjithë botën, po të paktën të jemi diku në prafërsi. Mund përqen kjo me që po flasëm haptës, ne nga ka premtu kryeministri i vendit, Zoti Edi Rama, vjetë në kur doli këj kampion e Europë, në prill, që do bëhet palestra, ne jemi mësu të shi që ja vim fajnë kryeministri, ministri, pa për mund janë halkat. Dhe unë e them me bindje, pa ofendu njëri, që një fjale bugur që thote kryeministri, rumpall, sporti jonë vazhdo të jetë një rumpall. Është duke u bërë palestra të gjendra sportive ishtë Dinamo, edhe asë mu, asë njëra njërë nuk ka njëri me pytë, jo pëse i mjetë menë, që po kemi pa shumë, kemi vite që dalim jashtë, kemi pa allu dhe palestra, me nga pytë që farë do një palestra, jo për mu, se unë jam darë pension, po me jalon një gjë exakt. Dhe pandaj që rrime shpresë, thonë që po e ndërtoj palestra, nuk e di si po e bëjmë, edhe kjo është defekti i punës shqiptarëve. Dhe shpresojmë që të bëhet më e mira, por mbi të gjitha dhe shpresojmë pastaj që kampionatin më qënëse kemi afër të dalim pse jo fitues dhe atje. Në qëfar data që kemi kampionatin votëror në Texas? Kampionatin është 21 nëndorë, dhe i 28 nëndorë. Shpresojmë që të vinë profesor flamurit në rezultat një fëtë. Ne fitore, dhe kjo është vërëndësishmja. Erkand, unë nuk të kisha parë në njerë se si sërviteshe dhe nuk ishte se si. Në fakt, jemi në një pik tjetër të programit, një pik tjetër të Adam dhe kjo është momenti i fundit i programit. Kemi një rubrik ne, kur të përgjedhim një ose dy miq të afërm familjar pa krenci katë personajët dhe i adresojnë disa pyetje. Kam diçka edhe për ty. Një kuriosi shosh, sigurisht që je. Edhe përse i përshendrum të stërvija, po e nërmëll. Oke, ajde t'i shopim atërë se kush është. Dhe t'a ledzosh pak të pare? A ke gjithë vendin atyre biskotëve me qokohat që të stërvijë të vjera.
Kjo ishte për para në pjani që bide e këshu, pra biskota me këshu me qokoladu dhe unë e pyqa, dhe ku i mërë to dhe nuk më tregote, po halas më ka tregu se ku i mërë, ja. A kohon nuk e kem stuar, po përse nuk ka tregu? Nuk e de ka sekret. Edhe gjithmonë, po mirë, profesor Zdefi të lejon të hash biskota me qokoladë? Po. Të lejon, vetëm biskota me vjerrës. Bile kur isha mirë në shtëpi e meriton edhe një thotë. Ashtu edhe një. Ta lexojmë tjetrën? Kush është ai person që të ndihmon të rrugosh rrotat e vogla? Është vllai im, ndihmonte për rrotat, po ndihmonte kur ishin rrotat e vogla, ndihmonte pastaj mbi telefonin, kur filloshin të tëronat, mbi telefonin dhe ikte. Se nuk e përballon të dot. Këtë sërpucin dhe këtë bërë profesorin, me siguri. Po pse me ndonë se profesor? Po profesorin rri bërë shumë, ajde të këtë bërë këtë sërpucin. Ka i shumë të lidur jeni ju me njëri tjetër? Po, gjithë kohën, dhe mos të përgara, ja është në shumë. E kuptoj, mirë. Shiko, mu shpresoj shumë që gjatë gjithë ditës e gjurimeve sot, ti t'jesh kënaqur dhe t'jesh marrë kënaqësi. Kam edhe një pyetje të fundit. Më jep një mesazh për të gjithë burrat, për të gjithë meshkujt e tjerë, nëse emisioni jonë automatikisht i referohet vetëm meshkujve, është Adam është vetëm për burrat. Mesazhi dhe tjetë që për burra që tjenë ma të ndihëshëm nëj familjes, nëj grave, të respektojnë interesat e vajzave, të grave dhe më jetë mesazhi që mund tjetë për burra, sepse për sportin e kam dhënë disa herë mesazhe dhe për to, kjo mund tjetë dhe më thanë që mund tjetë të respektojnë interesat e grave, të vajzave, të jemi barabartë shoqëri. Kjo mund tjetë mesazhi që mund tjetë. Sepse jam bërë pjesë e shoqatë he for she, që është që mërën të drejtat e grave dhe vajzave, edhe kam marrë pjesë në njësa evenimente që do t'jepen që do t'vazhdojnë që për që të ndimojnë që edhe në Shqipëri të respektojnë drejtat e grave dhe vajzave si të në gjithë botën. Për ndërgjegjësimin e burrave, meshkujve, përkashi gjinisë kundër, përkashi femrave. Erkan, duat falenderoj shumë, duat uroj punë të mbarë, sukses në kampionatin botëror dhe... Faleminderit edhe për jush, edhe për stafit edhe për tejet, faleminderit shumë për gjithë profilin që më bëti. Faleminderit, po nuk do ikim akoma, se më qënë se ne në këtu puntat arritëm të kishim ekskluzivisht profesor Zef Kovacin. Duaj që profesorin të aftojmë këtu, sepse duaj të marrë dhe profesorit një mesajsh të fundit, do të aftojmë profesor. Në përse dhe djetë shumë i pa përgatitin dhe që. I pa përgatitin, e po këto jam më të bukura, këto jam më të bukura. Profesor, ashtu të qunë të thash, ashtu të qunë një thash në fillim, Adam, emisioni jonë është një emision që i adresohet krye këput në fillimit dhe në fund meshkujve. Me gjithë ato energjin pozitive që ju keni dhe me gjithë ato karizmën që ju përshin, unë duaj që të jepni një mesaj dhe ju për gjithë meshkujt, për gjithë burat. Burat janë gjithë ma e pëmësisë. Ate e do të respektojnë gjithë më tjetër, dhe janë pjesë një trupit, të jetës, qëqërit, familjes, e kudo. Pastaj, unë them që ma tepër është me shemuj, se sa me mesajit janë shumë të vërshë, po them që këto fjallë janë zakonshme, respekti, reciprokitet, burat dhe t'japin do ma tepër për fakt familjeve. Familjeve dhe t'lure. Familjes kuptimin e gatimin. Unë jam model për kuzhin, përse unë. Dilet gatuash. Ndimon, po, po, përsoj është. Me din gjithë këtë të sekrete. Shiko, ekskluzivisht duat mja për shfjallën dhe publikisht që do bëjmë një Adam së bashku, do bëjmë një emision edhe për juve. Ja, nuk e ti a lejot në moshën time, po të akot jam. Po se, nuk lejot? Do t'i marrë leje grusë për pora. O, duhet i marrë leje doretës, duhet i marrë leje bashkëshortës. Mirë, unë nuk nga gja shumë për së gjithë dhe ju të keni marrë gjithë në knajsi, sukseset të dyve atërë në kampionatin botëror. Mund të shtetë diska? Pa tjetër. Ja, përse është sportisti im, po keni bërë gjërë matë mirë, është një djarë që e meriton në program. Edhe ne jemi të disponushëm për cilin do personazh tjetër që ka vlera për të treguar. Faleminderit shumë. Të dashur miq, bashkë do të shikohemi të shtunën ardhshme. Faleminderit.